gërgderdhja e lumit mat, po degradon gradualisht. Dhe kjo referuar glabrimi që bëhet pjesës së shtratit të këtij lumi. Mjetet e rënda të rreqin zhavorrën çdo sinë të vitit, ndosë ka një ligj për shfrytëzimin e tij, por që nuk ka gjetur zbatim. Akoma më rëndë shqetësuese është gjendja tre urëve pranë njëra tjetrës, të cilët nga grujet pa kriter po u dëmtohen këmbët mbështetëse të bazamenteve të tyre. Në këtë situatë paraqitet ura e Zogut me vlera historike, pranë saj ura e Milotit, aty ku ndodhet linja e kurudhore, si dhe një urë tjetër e superstratës, e cila ka nisur të shfaqë probleme në bazamentin e poshtëm për shkak të shfrytëzimit të inertëve në afërsi, krejtësisht jashtë kriterëve teknologjike. Sipas specialistëve të ndërtimit të urave, nëse do të ushtrohen kontrole rigoroze nga autoritetet shtetërore mbi gjendjen e urave në Milot, do të zbulohen detaje nga dëmtimet që ka mësuar dhe do të ndërhyjë për të parandaluar shkatërrimin e tyre të mëtejshëm. Shkatërrimi i këtij lumi dhe dëmtimi i urave ka të vetmi shkaq shfrytëzimin e inertëve. Përgjatë tij, automjetet e rënda kryejnë aktivitete të paligjshme, duke u shmangur penaliteteve, ndërsa heshtja e institucioneve po dëmton rënë të tilla vepra të rëndësishme, siç janë urat lidhës së të veriut. Gjergj Ngjeci, specialist në pension, lidhur me këtë situatë, është i shqetësuar për fatin e urës së njohur si ura e Zogut, e shpallur te monument kulture, për cilën ai thotë: "Kjo urë ka shërbe për gjithë zonën e veriut, ka lidhur të gjithë zonën që në kohën e Zogut, 27, deri ditën e sotme. Një fjalë është në kam si urë, po plëcohen afer i 100 vjetat, se i ka shërbej krejt poplit komit shqiptarë. Është një urë e veçantë, jo në zonën e Shqipërisë, mi fjalë, si lidhë zonën e veriut me jugut, po lidhë gjithë zonën, mi fjalë, të veriut. Edhe është pavë monument kulturët, është si datë, pa e regjistroj se si, po është pavë monument kulturët prej disa vite." Gjergj me tuti vazhdo dhe për fatin e urave të tjera. "Ka fillu dhe ura tjetër poshtë, edhe ajo ka nevoj për i riparim ke kamën, se lumi që të punë, për një tjetën, herë e si elmi janë, herë mi tjetër zhobori." Shumë ure janë shembur dhe në zonët të tjera, dhe nërkojnë shpenzuar miliona më pas për të ringritur ato, me fondet të taksa paguzve. Shteti mund t'i kursen të këto fonde, nëse do të vinde në nënfresh shfrytëzimin pa kriter të shtetërve të lumeve, por firma sigurojnë fitimet shumëta, duke grabitur rërën e lumejve dhe harxhet e kësaj grabitje paguhen më pas me fondet të taksa paguzve për ngritjen e urave të dëmtuara.